Adikra sa nuk prezantoj këtë vit edicionin e dytë të festivalit, megjithatë ai u nxit në skenë dhe do ta kujtojmë në këto momente atë se çfarë tha dhe çfarë ndodhi në momentin kur ai ishte pjesë e natës finale dhe më pastaj kthehemi pikërisht me intervistën me drejtorin e festivalit Adikra. Faleminderit shumë. Si drejtori i festivalit, un kam një përgjegjësi morale të falenderoj dy sponsor inteligent të mençur. Sepse në kohën e sotme sponsorat kanë tendencën të sponsorizojnë programe trash, pra nga ato që janë mizerabël dhe që i bëjnë një dëm shumë të madh kulturës së një vendi. Shtysa është e madhe për shkak të numrave të mëdha të shikueshmërisë. Po në aktivitete ku kërkohet niveli lart artistik, duhet të jesh i ndjeshëm, inteligjent dhe i fuqishëm. Kështu është ProCredit Bank. Është viti i dytë që është në festival. Festivalet janë aktivitete kapriçoze. Ato zgjasin shumë. Kështu që sa më shumë të qëndrosh me to, aq më mirë është edhe për institucionin. Ndërko IPCO, e cila është shumë e pranishme për kulturën, artin e Kosovës. Unë vetë jam shumë mirënjohës që janë në festival. Për më lejonit ju, duar trukit ja vlenë, sepse ju janë institucione që me cilët keni marrëdhënie të përditshme. Tani të tregoj një ngjarje. Shtysën me thanë të drejtën e kam të drejtojmë këtej. Mirë po përja u tregoj juve nga shtëpit. 70 vjetë më parë, Carmine e Galone bën një film italo-francez bazuar mbi një ngjarje jo të vërtet që tregon për një histori dashurie të kompozitorit të famshëm Vincenzo Bellini. Që të motorzohen, thot Kadare, dy ngjarje brenda njëra tjetrës, për Bellinin në film, ku luan Antonella Lualdi, këngëtare, aktore famshme italiane, dhe francezi Maurice Ronet, do të duhet të krijohet një truk për të treguar se si arriti që në film dhe në opera Norma të Bellinit të vendosej një nga ariet më të bukura të historisë muzikës, e cila quhet Castadiva. U përpoqa ta përkthej, pa duke pasur parasysh që në çfarë goditje të madhe është gjuha shqipe, do doja të gjeja si përkthehet Castadiva. Pastaj thash, rreth e rotull nuk po marrin shumë vesh nga shqipja, kush do më korrigjoj mua? Dhe më duk si kur Castadiva mund të përkthej perëndesha e qashtër. Pra sa e pastër, aq edhe e kursyer, aq edhe e varfër, e cila në këtë opera i lutet hënës në një nga ariet më spektakolare gjithmonë. Kush e ka kënduar në 53-shin? Maria Callas. Në film, regjizori, për të treguar sa e jashtëzakonshme ishte kjo arje, e lidhi me një dashuri të Bellinit me një nga vajzat e fejuara të aristokracisë së vendit. Ajo nuk mund të dashurohej me një kompozitor të varfër, se ishte e fejuar me një djalë me lidhje të pasur. Mirë po, në fund fare, kur ishte duke vdekur, i qoj fjalë sopranos madhe Gjudita Pasta, i tha, Norma nuk ka patur sukses sepse ai njeriu ka shkruar një arje për mua nga dashuria dhe nuk e ka vendosur në opera. Thuaj ta vendosi. Dhe i thon Bellinit, vendose arje. Në fakt janë vendime që ne i marim edhe në festivale, edhe gjatë programeve. Ta vendosim një gjë apo mos ta vendosim një gjë, sepse nga njerë vendos fatin e shfaqjes. Arja e madhe u vendos dhe Norma opera ka një sukses të jashtëzakonshëm. Çlidhe ka gjithë kjo ngjarje me ju apo me publikun këtu? Kolegja ime Arta Avdiu, të cilën e kam lutur të ma bëj me dorë që kur skena të jetë gati, bëja me dorë njeriu që flet sa të duash, nuk kupton. Arjen e Maria Callas, arjen e Bellinit,
Kastadiva, shoqëruar nga kori i filarmonisë së jashtëzakonshme të Kosovës që drejton Dardan Selimaj. Niveli lartë. Shoqëruar nga orkestra e jashtëzakonshme e filarmonisë që ne si festival e kemi vjedhur. Ju lutem, vështroni kur fillon linja muzikore, sepse kompozitori ka vendosur flautin e parë, zonjusha me flokët të verdhë në të kuqe, që tregon ngjarjen. Sala, po edhe televizioni, që shoqërohet nga oboe, se është e gjitha e paravendosur. Dhe ju do të shijoni një performancë nga soprano shumë e dashur, kosovare. Shumë e dashur. Besa Lugiçi, shohim bashkë. Ky ishte edhe momenti kur edhe publiku në sallë, por edhe publiku që po ndiqnin festivalin edicionin e dytë, patën mundësi me pa Adi Kras, të ndritorin e festivalit. Përshëndetje, Adi. Përshëndetje, Median. Pse vetëm 5 minuta këtë edicion? Pse nuk e prezantove ti? Tani që po e shihnim, unë do doja të shihnim Besa Lugiçin me atë performancë mrekullueshme që ka bërë mbrëm në këtë skenë, kur mendoj që gjithçka ka ndodhur këtu, po pse e drejtova unë atë moment, sepse këtu duhet hynin rreth më shumë se 40 vetë me 4 mikrofona nga kolegët tanë, njëkohësisht duhet të përgatitej situata për atë imazh i cili duhet ishte i jashtëzakonshëm me të gjithë elementet e veta. Shumë e vështirë ti bësh gati të gjithë gjatë gjithë kohës. Kështu që të mos detyroja dikë tjetër, Genci në këtë rast edhe Dritën, mendova që ishte momenti për ta mbajtur situatën 5 minutat e famshme atë moment. Por në raport me prezantimin e festivalit, detyra ime në jetë, profesioni im është të drejtoj programe televizive radiofonike. Kështu që nuk është kjo një ngjarje e madhe. Ishte momenti këtë herë që Kosova të drejtonte me njerëzit e saj dhe ka drejtuar me njerëzit e saj, ata kanë drejtuar me sinqeritet. Do të flasim edhe pak më vonë se dua që të tregoj realisht se çfarë ka ndodhur, por mendoj që ishte momenti kur të ndodhte ajo që duhet të ndodhte, që njerëzit e këtij vendi të jashtëzakonshëm të bëjnë programe të mëdha. Ka qenë kjo një vendim i momentit apo një vendim i menduar prej kohësh, që do të jesh prezantues edicionit të dytë? Që kur është ideuar festivali në janar, zakonisht punohet 8 muaj në mënyrë të vazhdueshme, ndërtohen grupet e punës, pastaj fillon ravizimi i asaj që do të ndodhë 8 muaj më vonë, është gradual, është i kujdesshëm, është i ngadalt, është i shqetësuar, nuk është i qetë. Unë kisha vendosur që kisha marrë disa vendime të rëndësishme, ndër të cilat njëri është të mos drejtoje. E kuptoj. Mirë, megjithatë, një prodhim i tillë i kësaj madhësie, pra siç është festivali, me siguri se shumë gjëra ndoshta edhe më të bukura sa në skenë ndodhin në prapaskenë. Dhe ndoshta në momentin që ndodhen shkaktojnë tension ose shkaktojnë hidhërim, nervoz, por sot kur i kujton ndoshta edhe të qeshet. A ka të tilla në këtë edicion? Ka në çdo edicion. Ka në çdo edicion, ajo që ndodhë mbrapa është një rëmuj, një tolovi e jashtëzakonshme. Ti nga njerë pyet si mund të ndodhë që të ketë një pache, një qetësi, një organizim të mrekullueshëm, që duket si kur ndikohet nga fuqi shumë të mëdha, të minatyrshme në zonën këtu, dhe brënda ka një tension, ka vrap, ka shqetësim, në ndodhë ngjarje të zakonshme, për shembull, ajo që na bën të qeshin tani, në anën e studios, kur bëj baleti, duhet, ndërkohë që ishte kolazhi, medli me 8 antar të 16 garuzve, nga njëra anë, në dy kolegët e mi, Irfan Ademi dhe Fita, është pjaku i RTK-s, duhet fusnin një stol të madh, i cili ishte edhe shumë i rëndë. Dhe nga që unë isha në qëndër, por nuk shifem, ata ishin anë, por nuk shihen, gjithashtu, e kishim vendosur që unë duhet ja u bëja me dorë, po gati jo me dorë, po me gjithë duart, me të gjithë gjërat e mundshme. Ndërko, në anën këte isha duke i spjeguar kolegu tim të Radio Kosovës Lumit, që duhet të ndodhte një tjetër shënjë në një moment tjetër, dhe unë ja bëj
kolegu ti me dor, ata kujtojnë se po ja bëj atyre dhe e marrin stolin dhe e vuzin në sken. Kështu që një moment caktuar kanë dalë të dy në transmetim, që gjëra të tilla ndodhin gjithmonë, po pastaj ka qenë burim jo vetëm i tensionit, po dhe i të qeshurës të madhe, edhe natyrisht shqetësimi ka qenë shumë i madh, ata ishin shumë të tensionuar, mos kemi bërë një gabim, jo tash gabimi është ke unë që flas me duar me këmbë gjatë gjithë kohës për gjithë njerëzit edhe nuk mund mos keq kuptohem. Kjo ka qenë e para, e dyta, e të tretat, e të 700-at, ka qenë për shembull që ndërkohë kur hapet plani, një moment që Genci duhet ishte në skenë, hapet plani, unë e shoh në një televizor të vogël që është gjithmonë mbrapa skene, prit dali Genci, nuk është ai, sepse nuk kishte një njerëz që të shkonte ta merrte atë çast, nga që ishin shpërndar gjithë me ca preokupacione tjera të mëdha. E, kështu që shkoj me vrap, ndërkohë më del këpuca, mbri me çorape, i them Genc shko shpejt, Genci në pjesën e fundit të cigares, dhe mbri në sken. Ka shumë jashtëzakonisht shumë elemente që e bëjnë këtë ngjarje në sken dhe mbrapa sken. Një ngjarje të vlefshme për tu rrëfyer gjithmonë. Vërtet. Megjithatë, edicioni i parë sigurisht që e mori vëmendjen e merituar nga të gjithë, u komentua për skenën. Dhe njësoj vazhduan këto komente edhe në këtë edicion të dytë. Skena e këtij viti, skenografia është më e madhe se sa ajo që ishte edicionin e parë? Ka skena, dalin? Skena kësaj radhe u smadhua pa dashje. Sepse në qëfë se ti e këtu dhe e shë, ato dy klapat e mëdha ku ishin vendosur dy gjysmat e ati portretit që është atje, këto hapeshin dhe shkonin mbrapa skenës praktikisht, mbrapa leduolit. Leduoli ishte sa gjysma e këti që është tani. Duke qënë se ato u hoqën dhe këto klapat u hapën anash, si që shë, janë klapa shumë të mëdha, janë afro 9 metra të larta dhe një 13, 14, 15 të gjëra, duke shkuar kështu, automatikisht kërkuan vetë skenografet dhe vetë syri i tyre kreativ, kërkoi që leduollit ishte më i madh, kështu që ai u zmadhua po thuaj dy fish. Dhe skena u zmadhua, po ndërkohë që skena zmadhohet, mediana zvoglohet njeriu. Dhe ne na u desh që të kërkonim si grup une, që skena këtu të lexoj me të ashtu quajturën steady camera, me kamerën që lëviz, me qëllim që të tregoj dimensionaliteti i madh i skenës. Por po, është e vërtet, kjo skenë është në mënyrë të prerë dhe përfundimtare skena më e madhe që është ndërtuar në njerë në Kosovë, kjo është pak por e sigurt, dhe një nga skenat më të mëdha që shqiptarët kanë ndërtuar në njerë, kudo që i kanë ndërtuar ato. Po ky vend, kjo sall, a është e përshtatshme për një skenë të tillë, për një organizim të tillë? Dhe në qoftë se jo këto, ku? Po, që kur u diskutua vjet që të bëj festivali ku, ideja jonë ka qenë që të bëhet në qendër të qytetit, që të jetë një festë e kryeqytetit, që çdo fund tetori, Prishtina dhe Kosova dhe Shqipëria dhe shqiptarët, kudo qoftë që janë, të presin një ngjarje të gëzueshme, e cila duhet të jetë e gëzueshme në qytet. Unë e kuptoj dëshirën që kanë individ sot në rrjetet sociale për të marrë me festivalin. Disave ju ka pëlqyer, disave nuk ju ka pëlqyer. Kjo është një norm tani më, kur bëhet një gjë e këtyre dimensioneve, nuk mund ta pëlqejnë të gjithë. Por ajo që duhet të dallohet është që publiku në Kosovë duhet të ketë atë çlirim mental, mendor, psikosocial që të gëzojë në jetën e vet. Vneri, helmi, shqetësimi i brëndshëm, mos pranimi suksesit të përbashkët dhe destatuimi, heqja e statusit e ngjarjeve të tilla siç janë festivalet e këngës, që janë gëzimi i jashtëzakonshëm. Eurosongu e konsideron fest të kombeve, nuk e konsideron një vend gladiatorësh ku përplaset ego e serbëve me ego e shqiptarëve, italianët me francezët, bielorusët me Azerbajxhanin. Atje është një fest e madhe, kështu është trajtuar, kështu është vendosur. Kështu kemi vendosur ne. Kjo do të jetë një fest, ata që nuk e pëlqejnë, marrin nga një gotë uthull, edhe ta pinë e të rinë në atë tmerrin e jetës së tyre të shqetësimit dhe të vjelljes së brendshme. Ne të tjerët festojmë. E vërtet, po çka në qoftë se kjo sallë në edicionin e ardhshëm nuk është për festivalin? Salla është armiqësore median. Salla është armiqësore. Salla është një hambar i madh. Edhe vetë sallat e Eurosongut janë sallat e improvizuara të mëdha. Këtë e bën skena e kthen në një sallë të specializuar.
e kthejn sala, e kthejn njerëzit. Dhe më dhe njeriu e bën salën, jo sala bën njeriu. A që vërtet është kjo sa, ka që ftot ka qënë kësaj rave këtu. Nuk e kanë ngrohur dot, këtë erë fare, nuk e kanë ngrohur, ka qënë ftot. Dhe plus kësaj, duke qënë, që fse ti e shef në kraun të në spo kthej kokën për arsue televizive, është më e madhe andej dhe ka një zonë shumë bosh. Ajo zonë, kur këtu ngrofet sa do pak, ftot, ftotësia e të regjë ngrotësin dhe qëfar bën, heq një tym që regjia, ose njerëzit e ndryqimit e të zerimit, këtu edhe një tym që të ledzohet drita, këtë tymi largohet, se me dhënë ka shumë probleme të karakterit teknik, po e di qka, këtu këndohet, këtu bëhet, këtu është knajkësi, këtu kalohet një kohë e bukur, kjo na intereson neve, pjesët e tjera, publikut nuk i interesojnë fare. Adi Krasa në kryet të projektit, lecimi marë, me gjitha të kërkohet një pun ekipore, sa ka qenë për krasë RTK-ja me gjithë stafin e saj në këtë edicion? RTK-ja ka qenë përcaktuse. Nuk mund të bëj një aktivitet të tilë asnjë televizion në Kosovë dhe në Shqipëri. Në Shqipëri kanë tentuar, dhe më thënë kënga magjike ka tentuar të jetë dhe ja ka arritur po thuaj vazhdimisht që të jetë i dimensioneve të mëdha, por festivalet e radio televizionit janë festivalet të mëdha vetë vetiu, se ato kanë lindur herët për qënë festivalet të mëdha, të dimensioneve të mëdha për faqësuse. Pra ka gjithandej festivalet mira, por radio televizionit Kosovës është e vetëmja struktur që mund të guxoj të bëj një festivalet të tilë, dhe që në fillim është kryuar ideja që ky të jetë një festivali madh për të vendosur një statur që produkti ti parapri futjes së Kosovës në Eurosong. Do me dhënë, Kosova futet në Eurosong në momentin që Kosova futet në këshillin e Europës, si që ndodhi në Shqipëri, në momentin që futet në këshillin e Europës, vetë Eurosongu me njerë e fut Kosovën në Eurosong. Atere, ne mos shkojmë duke folur, që jemi në gjëndje të bëjmë. Atere, ne duhet shkojmë, si që po shkojmë, duke i dhënë, zëtëni, ne kemi bërë dy produkte të dimensioneve të mëdha. Pra ne dim, kështu që po vim të kju, në mënyrë të barabartë me shtetet e tjera, sepse ne mundemi me ba atë që themi që mundemi me ba. Po du edhe pak me undalë të kstafi i RTK-së dhe mi adhon me të drejtë meritën, sepse është punu shumë, dit e natë pa një orar të caktuar. Një pjesë e konsideruashme e këti stafi kanë qenë edhe në edicionin e parë, ka pasur edhe prurje në këtë edicion. A mendonë se kjo staf tashmo është i gatshëm për një edicion të tretë? Është e finale dhe e pa diskutushme që stafi i shkëlqyer që ka punu më ramë, edhe herën e parë, është në gjendje të bëj festival akoma më të mirë. Ne vjetë kemi bërë një festival i cili ka qenë shumë i vështirë, këtë vit ka qenë jashtëzakonisht i vështirë, por ne tentuam të bëjmë diçka më shumë. Do të vinë të tjerë kolegë, edhe do të mundohen të bëjnë diçka më shumë, sepse janë të detyruar me bëjnë diçka më shumë. Shiko, nuk do të përmënde emra, sidomos nuk do të përmënde emra shumë, sepse është si në Oscars, që ti po përmënde njërin, të do të pëse së përmënde tjetrin. Por, unë ditë të vetëm kaqë, që dy kolegët e mia kryesore, që janë drejtoresha konceptuale e festivalit Arta Avdiu dhe drejtoresha organizative Arta Bajrami, do më thënë Arta 1 dhe Arta 2 për ne, janë dy zonja që me atë që kanë kuptuar, përjetuar në dy festivalet e para të Radio Televizionit Kosovës, mund të bëjmë pjesë fare mirë, biletuat me i falenderu në që fëse pranojnë, për të punuar në festivalet e tjera në Radio Televizionit Kosovës. Nërkaq, ka ndryshuar mendimi juaj për RTK-n, në që fëse kthehesh dy vite më përpara, ose kur e ke mendu për edicionin e parë, edhe tash në përfundin të edicionin dytë? Shiko, kjo është pyetje shumë e drejtë dhe është pyetje shumë e mirë. Unë gjithmonë kam njohur Radio Televizionin e Kosovës nga jashtë. Kam bërë një cikël përpara 20 vjetësh. Kam njohur pothuaj gjithë njerëzit sepse një pjesë prej tyre i kam patur student. Nuk ka ndryshuar mendimi që unë kam patur për RTK-n, por është rritur 100 fish.
Ka qenë Mediana një privilegj i jashtëzakonshëm i jetës time, që të njohë njerëz kaq të apasionuar në pritje të gjërave të mëdha, në pritje të ngjarjeve të mëdha. Janë në pritje të ngjarjeve të mëdha. Duhet të kenë mundësinë që të kenë buxhetin sa 0,7% e buxhetit Kosovës. Kur kanë buxhetin, kanë prodhimin. Kur kanë prodhimin, kanë shikueshmërinë. Kur kanë shikueshmërinë, janë të lumtur. Kur janë të lumtur, radio-televizioni lulëzon. Dhe duhet të ndodhë kështu. Mundëm të të konfidoj ty që unë sot që flasim, njoh çdo njeri të radios dhe të televizionit të Kosovës personalisht. Njoh historitë e tyre të jetës, njoh çka kanë bënë të kaluamen, që janë në gjendje me botash, çka mund bëjnë të ardhmen. Edhe unë kam fitu kaq shumë njohuri njerëzore, profesionale, sa jam pasunu në këto 20 muaj, nga të cilat 7-8 muaj kam qenë zëvendësitori përgjithshëm dhe kam bashkëpunuar me drejtorin e përgjithshëm, ndërsa në mungesë të drejtorit të përgjithshëm, këto kohë kam pas mundësi edhe me kuptu që ka ndodhë në zona relativisht pa dritë, në kuptimin që nuk shkon informacioni të kata, që ka bajnë njerëzit që nuk dalin kamera, si silën ata që dalin kamera, që mund të ndodhë me ata për më mirë në të ardhmen, kam bashkëpunuar me bordin, jam i kënaqur nga mbështetja e bordit, unë i them bordit që duhet me tregu ma shumë mirë njohje për njerëzit, mos harojnë atë që bëjnë, të jenë të kujdesshëm për me i dhanë njerëzve meritën e punës që bëjnë, edhe të bashkëpunojnë me menaxhmentin dhe me punonjësit e radio televizionit për një të mirë të madhe që është programacioni, programet, se çka bëjmë ne në jetën tjetër, nuk ka rëndësi. Publiku shek nga ekrani. Ke bëjë gjëra të mira, të lavdrojnë. S'ke bëjë gjëra të mira, nuk të lavdrojnë. Rekaq, se çka, le them, një mallkim në thojza tek fundi i spektaklit, i edicionit. Termi është i madh, por mund të them që edhe mund të themi artistikisht. Edicioni i kaluar me konfetat, na kujtohet gjithve edhe atmosfera që u kriju pastaj në sallë. Edhe këto vet me atë që ka ndodhi me Gencin, me prezantimin, që në cilën u dashur që të ndërhyeje. Çka ndodhi konkretisht aty? Shiko çka ndodh në përgjithësi, pse është e vështirë ajo si periudhë. Spektakli ndahet në tre pjesë të mëdha. Është konkursi i garës, të cilin ne në Radio Televizion e Kosovës 2 vjet rresht e kemi bërë kështu. Ka qenë një konkurs i pandërhyr nga të tëftuarit e tjerë, shumë i prerë, gare mirë fillt, kanë këndu, miru pafshim, juria ka vendosë atë që ka vendosë, pastaj bëhet publiciteti parë, bëhet shfaqja, ndërkohë që juria jep vendimin, dhe në fund fare, publiciteti dytë dhe është ndarje e çmimeve. Ndarje e çmimeve është një proces shumë i vështirë, te jetë i vështirë, ato janë vetëm 4 zarfe. Dhe neve vitin e kaluar, kur ndodhi konfeta, gabim, që ai njeriu nuk e kuptoi, e kemi tregu në dokumentar, ne gjithë jemi shqetësu shumë. Unë për vetën time jam shqetësu se zakonisht shqetësimet e prezentatorit të drejtuesit i mban regjia, ose organizatorët, i mban drejtori projektit. Unë nuk kam hall, kanë hall regjizorat që punoj unë. Po ndërkohë që ti drejton, ti edhe drejtori dhe ti ke dy fishin e shqetësimit dhe të dramës. Që u kalu vjet, ata e sollën, edhe patëm fatin e mirë. Në momentin që ne kemi gabu vjet, në prapa sken kemi pas një përballje. Kemi pas një përballje me një përballje pse të bëhet kështu, mos bëhet kështu, nuk du me dal, pse të dal, klutem dil. Edhe ndërkohë që unë isha këtu, nuk e dija çka ndodh them mbrapa skene. Se ti nuk je në gjë, ti nuk mund të thosh më falni një minutë se po shkoj me pyet brenda. Edhe pse unë kam bërë, më falni një minutë, kam shku kur kam parë ca fytyra të tmerruara, jam kthye, më shkujtu se si duhet vazhdoj. Kurse në rastin konkret kësaj radhe me Avdion, me Artën e kishim edhe me Gencin natyrisht dhe pastaj do të vike Genci dhe ke drita, e kishim lënë që shumë e thjeshtë, lexo prompterin, ne përgatitemi andej, vjen zarfi, njeri unë që e sjell, ja japim, miru pafshim. Mirë po, është shumë pesh e madhe për një njeri në skenë, basi ka drejtu trenet, që ti kujtohen do elemente shumë të sofistikuara, që ti merë një zarf me treshen finaliste, nga të cilët ti duhet këtë shkruar aty nga juria, cili është çmimi i tretë. Dhe në momentin që Genci
ose Adi, ose Drejtusi, ose Mediana, kushtë të viti që vjen. Në qovë se do thoshte, nga tre emrat që kishtë të shkruar, çmimin e tret, pa thën tre emrat, ajo është një tmerë, sepse njerëzit me të drejtë do thonë, si shkove ti ke vëndi i tret, pa në thënë ne kush janë tre vëndet. Mm-hmm. Që u mu mudesh, edhe këtu ndodhin në festivalet të mëdha, për shumë në San Remo hynë bashkë një njeri i veshur se unë, ai nuk është drejtori, është një njeri që bën një pun monitoruse, po mu mudesh ti them, Genzit, që duhet i lexosh të treja emrat. Edhe kështu ndodhi, dhe jam shumë i lumtur që ai e zgjidhi shumë shpejt si një... Dhe këtu vim të Gencit e Kedrita tash. Që në momentin kur është dhënë ideja që të bëhet festivali dytë dhe unë e vendosa që ta tërheq dorëheqjen time të dhjetorit e të janarit, dhe thash po rita bëj dhe të dytin sepse përfytyrohet të destabilizohet i dyti, i pari ka shumë rëndësi, të krijohet një soliditet që festivali të mbijetoj. Genc Salium ka ardhë në mendje, është inteligent, është djalë aristokratik, është muzikal, është djalë i mirë, ka inteligencë emocionale, di t'i kuptojë gjanat që ndodhin. Edhe nuk më ka zhgënjur në asnjë çast. Ka qenë humble, ka qenë i përulur, ka qenë më vjen një fjalë që themi në jetën e përditshme dost. Edhe pse mu nuk më pëlqejnë as pak fjalët serbe, fjalët e huaja, gjëse do mund t'i themi këtu, po ka qenë zotni. Edhe ndërsa ideja për dritën ka qenë e artës, sepse ajo ishte aktore, dinte me knu, edhe mos të tregojmë të ashpër me dritën nëpër këto komentet. Drita ishte me sharm, boll vetë përmbajtja e saj ka qenë një arritje e jashtëzakonshme. Adi, është, ka qenë një vajzë dhe është një vajzë e shkëlqyer, qytetare, e cila ka jetuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka lindur në Chicago. Domethënë ti kërkosh një vajzë që gjithë jetën e vet ka lind dhe ka jetuar në Shtetet e Bashkuara, të bëj kosovaren ose shqiptaren, një skenë të madhe dhe ajo e bën me një elegancë, me një vetëpërmbajtje, me një finesë, i duhet thënë faleminderit. Jo faleminderit, po faleminderit shumë. Kështu që ata të dy i kanë përmbush të gjitha kërkesat dhe Kosova i ka të gjitha fuqitë që të zgjedh njerëz shumë të mirë me drejtu festivalet. Edhe jam i bindur që do ta bëj. Gjithatë, padyshim, e thatë disa herë edhe në mesresh tash kuptova që kësaj here duke që vërtet ishte edicioni i fundit i festivalit tani për tani. Dhe do ta kemi Adi Krasën edhe në edicionin e tretë. Shiko, pyetjen ma bëjnë edhe kolegët e mi të radio televizionit. Festivalet janë shfaqje komplekse. Dhe Shqipëria, që ka bërë 63 festivale, ka pas festivale shumë të mira, të këqia, dështime. Festivalet krahasohen me njëri tjetrin, është si një lojë në qytet, është si një lojë gladiatorësh, vjet ka qenë më i mirë, si vjet më i keq, vjet i tjetër më i mirë, ky s'ka drejtuar mirë, regjia s'ka qenë mirë, ose ka qenë shumë e mirë, njeriu këndoi mirë, ose ndoshta nuk këndoi mirë, është pjesë e lojës përgjithshme. Por unë vjet mora një vendim për mos me e mbyll punën, sepse më duk që festivali i dytë ishte një kontrat, ishte një marveshje gentlemanësh që bëra me bordin, me menaxhmentin, edhe unë mendoj që bëra mirë që nuk u largova vjet, mund të kishin thënë erdhi, bëri një festival dhe shkoj. Dhe kjo periudhë ka qenë dhe shumë e bukur, se këtë vit e kam njohur RTK-n. Vitin e kaluar, unë u mora vetëm me festivalin, kurse kësa radhe u mora me festivalin, me projekte tjera, kemi asistu në elemente ndryshushme, ne kemi bashkëpunu dhe bashkë, studio tuja janë prish, për me ndryshu nga e para, është një gjarje madhe, me ndryshu tre studio befas në televizion, ose në radio, kanë ndryshuar studiot, janë vu antena treja, është një proces, është proces ky. Kështu që unë mendoj që themelimi një festivali është një mision. Dhe ne kemi themelu festivalin. Festivali i parë, u fut në regulore, u bë festivali i dytë, tani gjanat janë krejt të kuptushme. Kështu që unë mendoj që mund të bëj aktive, jo mund të bëj, do të bëj aktive dorëheqjen e janarit të shkuar, që e kam në, unë e kam qenë në bord, e kam pasur në tryezën time gjatë gjithë kohës, edhe do ta konsideroj këtë mision të përmbyllur, pa dyshim që unë do kem bashkëpunime
merë të këndën të ardhmen, mund të kem një program timin, mund të vi për projekte të bukra, kam kriju miqësira të jashtëzakonshme, jete, eksperiencë e madhe jete. Por mendoj që e përjetuam ëndrën që dëshironim. Dhe ëndrat, si që kanë një fillim dhe një vazhdim, kanë padyshim dhe një fund të bukur. Nuk e di për juve, po mendoj që RTK-ja nuk është gati, ose kolegët, stafi i festivalit nuk është ende gati që ta pranoj këtë vendim, dhe prandaj edhe tre prej kolegëve të amen cilët s'keni bashkëpunu në këto edicione e kanë dhënë pikërisht mendimin e tyre sa i përket largimit të Adi Kroas, shu që le të shohim bashkë çfarë na kanë thënë ata. Adi, këtë mesaj dua ta bëj me një thënje të Ismail Kadares, të cilën unë e pëlqej shumë. Dhe ajo thot, kriç ka i duhet njeriut në këtë jetë është një filxhan në shkencë, një shishe kujdes dhe një ocean durimi. Dhe ti ishe pikërisht një ocean durimi gjatë këtyre 20 muajve të qëndrimit tënd në Prishtinë, sepse u ballavaqove me shumë sfida, por ato i te i kalove në mënyrë të shkëlqyer. Prandaj, you are a champion, my friend. Adi, ishte privilegj, nder dhe shumë kënaqësi të punoj me ty. Suksese. Më shumë e stresuar se po më thirr raj e dini ju. S'kam ku as me unon se ja nis tani Eminemi me ripin e tij. Ha, Adi. Shiko, në gjithë ngjarje e ditëve orëve të fundit me shumë tension mendor e shpirtëror, ne kemi bërë një marveshje që të mos qajmë. Ariana Pallata është si motër e vogël për mua, është një vajzë shkathët, zhiv i themi nga Shqipnia. Flasim shqipnisht bashkë, pra ndaj dhe e përmënd ka darena jo. Bek Krajkova, shumë çka kemi nda me të gjithë, me thënë drejtën, kurse Arta ka drejtë, e diçka është Eminemi. Është ajo që i themu, pse se bëre duhet shkosh ta bësh, kjo duhet gjithë tani, jo, dhe nuk ka mundësi të ndodhi, edhe thot mashtine Eminemin, thot nyte. Unë jam zakonisht i prekur, jam shumë i prekur që kolegët e mi pas kam bërë një gjest kaq që si dash me bata, edhe e ndje vetën shumë borxhi ndaj RTK-s. Kosova është dashni shumë e madhe. Njeriu e do Kosovën dhe kur është në Tiranë, e do gjithmonë. Në programin tim që kam në Syri Televizion, unë gjithmonë një rubrikë ja kushtoj Kosovës. Këto 20 muaj nuk e kam përmend Kosovën për konfliktin e interesit, se nuk doja të isha i ndershëm, por që të martën është Kosovë, është politik, është në ndim të opozitës, është në përme majtë qeverisje nën kontrol, por përme ndimus artin dhe kulturën, misionet të mdhasti që është gjua, komunikimin dhe shqiptar, bashkemi më të fort, me u dash duhet me u njoh, dhe përme ka misione akoma, misionet forta. Jam e sigur që gjithmonë do ta kesh një pjesë të RTK-s me vetin në zemrën edhe në mendjen tënde. Doja të ktheja edhe një herë vëmendjen tek bashkëpunëtorët në këto dy edicione, edhe me regjin, që padyshim është një pjesë shumë e rëndësishme e realizimit të këtij projekti. Çfarë mund të më thuash për regjin? Shiko, ke bërë një pyetje, të falenderoj me gjithë zemër, e çmoj shumë. Shiko, në profesionin ton, për me dhënë përgjigje të mençura, duhet të ketë ca pyetje të mençura. Pyetja është hyjnore, diti. Faleminderit. Pyetja është, po, faleminderit që e bane këtë. Nuk është problemi vetëm ke Blerimi, Beka, Ariani edhe Ergyni, sidomos, se Ergyni është një regjizor që një shumë mirë botën e spektaklit, San Remo, bashkë i referohemi San Remo serë pasere. Blerimi është një djal i shtruar, i kulturuar. Ariani është kurioz, eksperimental. Beka është i qëndrushëm, solid, si me thënë, me shpatullat gjana, po mendoj, po ka regjizora tjerë në RTK.
është një zoj, nuk më vjen tani në mendje në aparaturën qendrore. Ajo bën një punë tjetër, nuk bën regjisorën e vërtet. Unë sa herë takoj i them, shkon për programe, bën një regjisore madhe. Gjej një mundësi, po duhet bërë konkurse të brendshme. Konkurset të brendshme edhe të jashtme janë ndaluar tani për shkak të buxhetit. Lutem ma kujton fund punën e buxhetit. Po. Edhe jo vetëm regjisorët, po këtu kanë punu shkëlqyer shoferat, vozitësat. Loriku, Nermini, Engini, më falin që nuk i kujtoj tjere, të më dhënë, Lata, Fetahu, të më dhënë, nuk di. Këtu kanë punu, në këtë vënd kanë punuar pëthuaj të gjithë organizatorët. Kemi pas vullnetar, 2 vjetresht, që i dërgonim si zoqë të vegjel, shko ke Arta, thuj të mos nëzitoj, shko tek Besar Daka që të na i bëj me dorë. Pastaj operatorët tanë të RTK-s, po herojnë përre? Operatorët? Herojnë. Të gjarë zakonsh. Të më thënë trima. Kështu që kjo është një institucion që ti duhet me inet në kam, duhet me javan lekun e vetë. Nuk duhet me e destabilizu. Nuk mund të sulmosh radhë televizionin publik. Si mund të studiosh? Si mund të sulmosh të vetmi transmetus publik të një shtetit të ri. A ka kjo mënd me ba? Të më thënë, këtu punojnë njerës me pasione jetë, nuk kanë familje, kanë vetëm radio televizion të Kosovës. Unë kam njohë bashkëshorte, të cilët nuk i kanë njerëzit në shtëpi orë e orë të tana, unë e kam bërë vetë. Mu më ka ndodhë, po unë e kam pasion të madhë televizionin. Ne në kanë lindë fëmit dhe s'kemi qenë aty. Ne në kam vdek prindrit dhe s'kemi qenë aty. Po edhe këta njësoj, po këtu bëhet punë e arzakonsh me pasioni, hajtë s'po i thu falenderit. Po më shele atë goj, më shele. Shë që unë jam i mrekulluar me atë që bëhet. E që për fatë të keqë nuk të regohet dotë. Vërtit, po është punë e madhe dhe kjo kretë mund të arjet vetëm qofë se ka një dëshirë edhe një dashuri shumë të madhe për këtë profesion, për ndyshë është e pa mundur me u përbalu, sëpse është punë me intensitet të lartë. Vete di që ti ke dy fëmijë si drita, ke bashkëshortin, me vetura në anë këndë Kosovës, një program të përditëshëm, është një familje që pagu një kosto, nana me shku e me ardhë vonë, adi, të me thënë, edhe ti je heroin, e shumë të tjera si ty. Është flutra, janë vajzat e dhomës lajmeve, do më thënë vajzat që bëjnë programe, RTK-ja duhet me verifitu urgentisht statusin që i takon, urgentisht. Dhe ti duhet me drejtu festivalin me qëra fjalla. Shpresoj drejtori e arshëm e ta propozue. Unë ja, po më pysnin një ditë me një emision dhe për post festivalin që vërtet kam gjenë ndërruar që e kam pasur këtë rolë në këtë edicion dhe më thanë qka tjetër, se ti e provove skenën, e provove tapetin e kush, qka tjetër, ta shumë të djelën për jazë vendin adi krasës edhe si dijet. Lejen ti me këtë plotë dhe bile edhe sugjerimin tim. Vitin që vjen, shpresoj shumë që të ta ofrojnë median festivalin e tre të këngës. E vlerësoj, thënga ti e vlerësoj shumë, pa dyshem. Për fond, ta përmbyllim kështo, Prishtina, në këta muaj këto, a pate mundësime e shiju Prishtinën, ku jetove në Prishtinë, qka do të ndetet në kujtesën e juaj pasi që largohesh fizikisht, ndoshta për një periudhë? Shikoj që ka ndodhë dy gjana interesante që mund të them për jetën time si Prishtinali. Kur mua mu propozua nga bordi, nga nënkretarja Mikesha ime shumë e dashur, cilën e përshëndes Arta Berisha nga nënkretari, me cilën kemi bashkëpunu shumë fort, Besnik Bëletini, kemi bo festivalin e kalum me gjithë bordin, mu më kam bështet shumë me thanë drejton, edhe bordi tani, kur unë pranova që të futem konkurus dhe të bëjt zvëzitorin e përgjishëm, se kam dash kur drejtorin e përgjishëm dhe u deklaru që se bana sepse nuk e desha, doja të themeloja institucionin e festivalit. Mendoj që është arritje shumë e madhe dhe mjaftushme për mua. Dhe kam programin e të martës në Tiranë, cilën i thash nuk e humbë sepse roga e RTK-s nuk shkëlqen, unë i kam fëmijë të përshkolla, po eksakt, do më dhe nuk, plus ajo është jeta ime profesionale. Kështu që programi mbaron në orën 11. Dhe për me qenë të nesme në punë, ne gjithmonë e kemi bërë
vetur në orën 1 të natës kemi ardhë në Dogan, në Morin dhe në 2 kam britur në Prishtinë. Kështu që unë Prishtinën e njof shumë natën. Ditën kemi shku me miqë shok, me miqë tanë për restorantën, për bare, bile kemi bërë një humor. Kur më binte me pagu mu, ishte diku ke 20 euroshi edhe më qunin na faklia, se nuk pagu e shtrejnë. Kur i binte me pagu shtrejnë, i qëllonte Ariana Palatës, neve i thonim, ti e ndëshkua edhe ajo thoshte, okej, okay, e pranoj botërisht. Kemi diskutu për punën, ore pa orë, unë vetë kam jetu në banesën e familjes Vesa, më ka ndodhur një ngjarje aty, jam shumë i privilegjum që kam jetu në banesën e një familje gjakovare, shumë të nivelit lartë, aristokratik, të dy prindit nuk janë më, kur unë e mora banesën, fëmit, që janë gjyshër tani, e kishin hek një foto nga muri, edhe unë e pash vëndin boshi, thash, po këtu çka ka pasta, kemi pas foto në prindrëve, tha, po ti mbase nuk e do. Jo, i thash, nërë absolute, vëreni prap. Kështu që kur zgjohem në mëngjes, dhe ndarë kumbri vonë, unë i shof atë qift mrekullueshëm, i them, si jeni, si janë, si shkojnë gjanat, e kështu, kemi komuniku gjithmonë. Kështu që unë do të metem edhe një prishtinali interesant, ani pse jam nga Deçani, se për shkak të muarem nitajt, e kemi vendosë që unë jam i Deçanit dhe është mbyllë këtu. E keni mbyllë këtu, si muarem. Mirë, Adi për me të falenderu dhe me të liru nga kjo transmitimi drejt për drejt, kjo nuk do doja që të merej si një lam të mirë, por një miru pafshim, edhe ne si staf kemi vendosur që të falenderojmë për mes një buqete me lule që përshkoj edhe po e marë, duke të falenderu sinqerisht për gjithë kurajot që na keni dhënë, gjithë neve si staf edhe vërtet, po flasë dhe namër të gjithë kolegëve, ka qenë një nderë dhe privilegj të punonim edhe të mësonim nga ju. Është, nuk e kam prit, të falenderoj me gjithë zemër, unë lule kam marrë shumë pak njetë, mos them, s'kam marrë kur, kur i kam marrë, gjithë më ne kam marrë me jadhan dikut. Po, të janë të juaj, po, gjest që e nderon RTK, sepse të regon që është institucion dinjitoz, është një gëzim shumë i madhë që është dhurat shumë e madhe për mua. Unë të falenderoj me gjithë zemër, të uroj shumë sukses dhe i uroj Radio Televizionit Kosovës të lulzoj, të forcohet, të bëhet më i miri në Ballkan dhe të shkëlqej gjithmonë. Urojmë që tjetë ashtu. Faleminderit shumë po të përshafoj në mërë të stafit. Faleminderit. Ne do të vazhdojmë në të jemi në këtë transmitim. Ka shumë gjana interesante. Okay, do kemi shumë të tjerë tëftuar, bëjmë një kujtë shkur të këthejmë pastaj me mësafirët e tjerë. Faleminderit, Adi. Faleminderit, ty. Ka bëjmë një fotë.